Pas përpjasjeve në mëngjes mes pushtetit dhe opozitës, Komisioni Kuvendor për Punë dhe Politikë Sociale, megjithatë e mbajti seancën në të cilën kaloi debati amendamentesh për ligjin për pensionet. Pas votimit në seancë plenare, edhe zyrtarisht pensionistët nga 1 janari do të kenë pensione më të larta për 700 denar. Kësaj, që nga heret në mëngjesi për apriu një zënk mes pushtetit dhe opozitës, Kryetari Komisionit për Punë dhe Politikë Sociale Vlatko Gjorçev dhe antarët e këtij komisioni nga radhat e LSDM-s drejtuan akuzat të ndërsjella lidhur me atë se kush e bllokon sjelljen e ligjit, duke pamundsuar që pensionet të rriten për 700 denar. Gjorçevi pohon se që nga heret në mëngjes ka lajmëruar se ka thirrur seancë për në ora 10:30 minuta, por megjithatë nuk kanë ardhur as deputetët e pushtetit e as ministrja punës sociale Mila Carovska, me qëllim, siç thotë, ta bllokojnë miratimin e ligjit. Ni tu eden pratë një këtë sëtë sëma. Asnjë deputeti LSDM-s nuk ishte prezent. Madje në orën 11, një deputeti LSDM-s erdhi dhe tha, hajde le të fillojmë me punë. Si të fillojmë me punë kur nuk kemi kuorum? Si të fillojmë me punë kur e blokojnë rritjen e pensioneve, me 200 ligje të dorëzuara brenda këtyre dy javëve? Vazhdon sjellja hipokrite e Gjorçevit, i cili vazhdon të manipulojë me opinionin publik, me kundërpërgjigje deputetët e LSDM-s. Jagoda Shahpaska thosë se në ora 10:06 minuta kanë marrë informacion se Gjorçevi ka caktuar seancë për në ora 10:30, por kur kanë dashur të hynë, u kishte thënë se në sallë ku duhet të mbahej seanca, deputetët e VMRO-DPMNE-s kanë pasur koordinim ndërpartiak. Vlatko Gjorçev i VMRO-DPMNE, kujse Vlatko Gjorçevi dhe VMRO-DPMNE-ja, të cilët njihen nga mashtrimet dhe dhunën e tyre, veçanërisht mbi procedurat demokratike, edhe kësaj radhe e bën të njëjtën, pa informuar antarët e Komisionit për Punë dhe Politikë Sociale se kur do të fillojë seanca, e cila nuk filloi me kohë, për shkak të koordinimit të tyre në sallin e njëjtë. Ai e hapi dhe mbylli derën e seancës me arsyetim se nuk ka kuorum. Si deputet, detyra e të cileve është të punojnë në interes të qytetarëve, i bëj thirrje Vlatko Gjorçevit të ndalë me manipulimet dhe të mos pengoj punën e Komisionit për Punë dhe Politikë Sociale. Komisioni i njohet para 10 ditve, e nisi seancën, por e njëta ishte ndërprerë për shkak të obligimeve partijake të VMRO-DPMNE-s. Ky komisioni, i cili është tan për ligjin për pensionet, duhet të debatoj për ndryshimet, me të cilat propozohet që nga janari i vitit të ardhshëm, rreth 320.000 pensionistë të marrin pensione më të larta.